Kuzhina franceze. Pra kemi rrëfyer ko pas kohë për të. Kemi rrëfyer që njihet në gjithë botën dhe aty këtu kemi sjellur edhe ndonjë detaj nga ajo që na knaq edhe stomakun, por na lë një shije për të përmendur. Madje edhe sa i përket mënyrës të ushqyerit, kam dëgjuar në disa vende në Kosovë që kur njerëzit kanë kërkesa të shumta sa i përket ushqimit, ju thonë jeni bërë si francez. Dhe do të njihem edhe për gjërat e thjeshta, do të flasim për gjërat e thjeshta, do të flasim për gjërat me shije të madhe, por edhe për një gotë verë e një copë djath. Do të kemi mundësi të flasim për kuzhinën franceze që i prin botës në këtë aspekt dhe ne jemi të nderuar që kemi prezencën e miqve tanë, lirisht mund të themi, sepse kanë ardhur për të na vizituar, një shef dhe kolegja e tij po kështu në kuzhinë, shef Christophe Dauvergne, që shumë nga ju mund ta njihni nga faqja 750g.com, por dhe për faktin që është autor i rreth 16 librave të kulinarisë dhe promotor i kulinarisë franceze në përbot. Ka një agent të ngjeshur në Kosovë dhe prandaj është edhe këtu në studio. Gjithsesi, krah zotit Christophe Dauvergne, është edhe zonja Nathalie Richard Viton, që janë këtu në studio. Bienvenue. Merci. Bonjour. Dhe me përkthimin do të na ndihmoj jo për herë të parë, zonja Fikrie Plashniku Tetaj, mirë se erdhe. Faleminderit shumë. Faleminderit për ftesë. Zonja Fikrie, do doja të pyes mysafirët tanë, zotin Kristof dhe zonjën Nathalie, për vizitën e tyre në Kosovë dhe për atë se si ju duket Kosova, se nuk e di nëse janë për herë të parë në vendin tonë. Alors, une première question sur vos impressions sur le Kosovo. Je ne sais pas si vous êtes là pour la première fois ou pas, mais quelles sont vos impressions? D'accord, alors moi c'est la deuxième fois. Nous sommes venus au mois de mars et c'est un pays, une découverte très intéressante. Les gens sont très accueillants. Kemi qenë në Kosovë edhe në muajin mars të këtij viti. Është një vend shumë interesant, një zbulim interesant me njerëz shumë ikpritës. On a la chance de découvrir votre cuisine. Kemi fatin ta, domethënë, zbulojmë ta njohim kuzhinën tuaj po ashtu. Et on aime beaucoup. Dhe na pëlqen shumë. Sa mirë, më vije mirë të dëgjoj këto fjalë nga njerëz e kuzhinës franceze që një bota. Ça fait plaisir par des chefs de cuisine connus par le monde. Na lavdon ushqimin ton, shumë faleminderit. Nous dire des biens, des louanges sur notre cuisine. Je vous en remercie. Ka diçka që ne mund të mburremi sa i përket kuzhinës tonë? Y a-t-il quelque chose à être fier dans le cadre de notre cuisine? Oui, il y a toujours. Déjà, c'est une cuisine de tradition. Et quels que soient les changements, enfin tout ce qui peut se passer, la tradition continue, ça se passe plutôt oralement et on continue. On a eu tout à l'heure une réunion qui était une réunion officielle de travail. Sigurisht, gjithmonë ka diçka për të mburur me kuzhinën. Së pari është fakti se është tradicionale, ka rezistuar kohës. Dhe shefi Christophe vazhdoi ta pak më herët e patëm një takim. Et on a terminé par parler du pain. Dhe përfunduam këtë takim duke folur për bukën. Oh, sa mirë. Donc dès que c'est traditionnel et ancré dans l'esprit de tout le monde, c'est que c'est forcément bien. Posa tjetë tradicionale dhe është e futur, domethënë bën pjesë në pranë shumë njerëzve, sigurisht se është diçka shumë e mirë. Sur les produits, vous avez un fromage de char qui est quand même assez exceptionnel. Vous avez des légumes que vous utilisez assez souvent mais qui sont de très bonne qualité. Sa i përket prodhimeve, sigurisht, domethënë ju keni djathën e sharrit që është një djath jashtëzakonshëm, keni perime po ashtu të jashtëzakonshme dhe shumë të mira. Et alors pour nous c'est assez surprenant. Vous avez encore des marchés, beaucoup de marchés. Për neve që është edhe domethënë befasuese, mirë po befasia e këndshme është se keni shumë tregje. Ende mund të gjenden tregje tek ju. Ce qui implique une cuisine de saison et de produits frais. Et pour nous c'est super. Ka na dërgon drejt një kuzhinë të sezonës, por edhe kuzhinë e freskët, po ashtu me prodhime të freskëta. Është të dëgjosh këtë fjalë nga njëri, po përsëris këtë fjalë, është vërtet kënaqësi. Je répète ce que je viens de dire, que voilà, entendre ce que vous venez de dire, ça me fait plaisir. Ne mund të flasim për djathën e sharrit për shembull, meqense dhe përmendi shefi. Vu que vous avez mentionné le fromage de char. Natyrisht, ta thonë disa francezë se keni një djathë mrekullueshëm, kjo
Bah, sincerisht më bën të mburë. Vu qu'on entend cela de la part d'un Français ou des Français, voilà, dire des choses, dire du bien sur notre fromage de char, ça nous fait plaisir. Si është djati i sharrit për ju? Comment vous trouvez le fromage de char? Çfarë mund të thuani për të? Que pouvez-vous dire sur ce produit? Alors déjà, pour faire simple, c'est pas nous, puisque même c'est l'ambassade de France qui veut mettre en avant ce produit, en faire une IGP, indication géographique protégée. Për të thjeshtësuar punën, domethënë nuk është vetëm ne se duhet të flasim për këtë gjë, janë edhe njëkohësisht domethënë aktivitetet ambasadës Francës, e cila po provon që së bashku me prodhuesit e djathit të sharrit të arrijë të ja vëj një emërtimin gjeografik të këtij produkti. Je te laisse la parole, mais juste pour être honnête, la première fois qu'on a vraiment vu ce fromage, c'est quelqu'un de l'ambassade qui s'appelle Joseph, qui est français, et qui nous a tellement vanté ça. Il y a un truc, un Français qui parle d'un fromage pas français avec autant de passion, il y a quelque chose. Ky raport që na është folur për këtë djath, domethënë ka qenë nga një kolegi joni në ambasadë të Francës, i cili quhet Joseph. Ai na ka folash me pasion lidhe me këtë produkt, saqë për neve ka qenë pak sa befasuese, me qenë se të dëgjosh një francez të flas me aq, domethënë dashuri dhe sinqeritet për një produkt siç është djathi, ka qenë interesant. Oui, ça a été une belle découverte. Ka qenë një zbulim shumë i bukur, i mirë. Et nous avons d'ailleurs prévu de l'utiliser dans un de nos plats que nous allons réaliser cette semaine au Kosovo. Dhe në kuadër të recetave të cilat i kam parapar ti realizojnë këtë javë, do të jetë po ashtu një recetë me djathin e sharrit. Mund të filloni të bëni receta me djath sharrit edhe atje kur të ktheheni në Francë? Pouvez-vous ou envisagez-vous de faire des recettes avec du fromage de char, même quand vous allez de retour en France? Bien sûr. Mund të jeni promotor të mrekullueshëm edhe të kulturës dhe të kuzhinës tonë. Vous pouvez devenir, voilà, promouvoir notre cuisine et nos produits. Ah bah avec grand plaisir. Me kënaqësi. On est reparti avec, l'année dernière, on est reparti avec les, je sais pas le nom, c'est des boîtes comme ça, avec un couvercle jaune. Bon, ça prend la moitié de la valise. Kaluar, kur kanë qenë dy shefat e kuzhinës në Kosovë, kur janë kthyer për në Francë, sigurisht që kanë marrë me vete edhe djatin francez. Et on travaille déjà avec en France. Tashmë punohet me këtë djath. Është prezent Francë. Mrekulli. E kanë thënë qindra njerëz, ndoshta mira para me, por le ta themi se është e vërtet, që kuzhina franceze njihet në botë. Cela a été dit par une centaine, par des milliers de gens avant moi, mais je vais le répéter aussi, que la cuisine française est mondialement connue. Et që ka kaq shumë elemente që bëjnë atë që është ajo. Et qu'elle est, voilà, faite de plusieurs éléments qui font à ce qu'elle soit si fameuse que ça. Megjithatë, unë nuk e di se cili është detaji kryesor. Çfarë është kjo është franceze? Néanmoins, personnellement, je ne connais pas quel est ce détail-là, cet élément particulier. Pouvez-vous nous dire Cila është ajo? Çfarë bën kuzhinën franceze? Quelle est la particularité de la cuisine ou de la gastronomie française? D'accord. C'est deux choses. Pour moi, c'est deux choses. En premier, ce sont les sauces. Pour moi, il y a deux gjëra. Gjëja e parë janë sosrat. On a énormément de sauces différentes. C'est vraiment ce qui va qualifier, enfin caractériser la cuisine française. Kemi një lloj-llojshmëri shumë gjerë të soseve. Et ensuite, sont les techniques. Pastaj janë techniques. C'est-à-dire que chaque partie d'un animal aura une cuisson, une découpe précise. Chaque légume, c'est vraiment, tout est technique. Pastaj, siç tha dhe janë teknikat. Për shembull, çdo pjesë e mishit duhet ta ketë teknikën e saj të prerjes, të pjekjes, të prezantimit. Ashtu edhe me perimet. C'est pour ça que tout à l'heure vous parlez du fromage de char. On fait de la cuisine française avec du fromage de char. C'est pas un problème. C'est un produit auquel on va adapter des techniques de cuisine française, des cuissons de cuisine française, et ça va devenir un produit de cuisine française. En France, au départ, on a très peu de produits. Në Francë, paraprakesh, domethënë, kemi shumë pak produkte, nëse kështu e shohim kuzhinën. E përmendi djatin e sharit, tha, me djatin e sharit mund të përgatisim një pjatë franceze, sipas teknikave franceze. Prodhimi është pastaj i kuzhinës franceze dhe mund të bëj pjesë në kuzhinën franceze këtë produkt. Nos ingrédients, les pommes de terre, la tomate, le maïs, plein de choses comme ça, au départ, c'est pas français. Për shembull, patatet, misri edhe shumë elemente tjera në origjinë, paraprakesh nuk kanë qenë franceze.
Donc Patates peut-être, pop. dans 50 ans, le fromage de char sera dans tous les livres de cuisine française. Do shta tash e pas 15 vjetë, djati i sharrit do të bëj pjesë në kuadër të djatrave francez. E mirë, por mos të ndroni vendin e origjinës. Oui, pourquoi pas, mais ne changez pas l'origine. Donc, Duhet të mburremi edhe ne. parce que nous aussi, on a besoin d'avoir des éléments pour en être fiers. A lejon kuzhina franceze eksperimentin? Est-ce que la cuisine française permet de faire des expériments, d'expérimenter? En cuisine? Oui. Oui. Pas, Oui, sans problème. pas problème. Comment vous expliquer? La cuisine, c'est un petit peu comme l'alphabet. Kuzhina, po të si t'ja shpjegoj. Kuzhina është pothuajse si alfabeti. Qartë. On apprend des techniques qui sont les lettres, Pra, mësojmë teknika që janë shkronjat et ensuite on les assemble pour faire des mots. dhe pastaj i bashkojmë për të arritur të krijojmë fjalë. Voilà, c'est comme de l'écriture, de la littérature. On peut soit faire un annuaire, soit faire l'Iliade. Po thotë është sikur se shkrimi. Ose mund ta bëjmë një repertuar të numrave, ose mund të hartojmë ose të shkruajmë një libër siç është Iliada. Varet se çka bëjmë me të. Absolutisht. Mirë, vje keq që duhet ta sjell në situatë personale, po duhet ta diskutoj kur kemi prezent një shef këtu. Il s'excuse de devoir parler un petit peu voilà, au nom personnel ou pour personnellement, mais il doit revenir quand même sur ces éléments-là, surtout profiter de votre présence ici. Bien sûr. Unë nuk mund të kuptoj dhe nuk mund as si të përziej ushqime të ëmbla me ato të djegsa për shembull. Pour moi, j'arrive pas à mélanger les produits sucrés et les produits piquants. Voilà. Kam probleme unë apo Il nuk s'agit shkojnë que këto de të dyja? moi ou on n'arrive pas. Ça va pas avec. Alors si, on a alors les produits piquants en France, on a entre autres le piment d'Espelette. Përmes të tjera, që më të përveç tjerash në Francë e kanë një lloj speci, që është i djegst, okay? Voilà, qu'on associe avec des desserts avec du chocolat, avec des fromages. I cili domethënë bën pjesë në kuadër të ëmbëlsirave ndryshme, por edhe djathit. C'est pas classique, mais ça commence à l'être justement parce que tout le monde découvre et aime ça. Nuk është klasike, mirë po megjithatë po fillon të jetë pjesë e kuzhinës, meqense shumë njerëz po e zbulojnë. C'est juste une question de dosage. Ouais. Vetëm ka të bëjë me dozën që duhet vënë. Gjithsesi që po. Ju do të keni zhvilluar dhe do të zhvilloni një sër takimesh gjatë kohës sa qëndroni në Kosovë. Lors du temps que vous allez être au Kosovo, vous allez avoir, et vous en avez déjà eu, de différentes réunions. Oui. Sot madje pak para takimit ton tani drejt për drejt, ju jeni takuar, keni pasur një takim në Ministrinë e Arsimit këtu në Prishtinë. Vous venez de revenir d'un rendez-vous du ministère de l'Éducation ici au Kosovo. Për çfarë biseduat? Do të na bëni lëndë mësimore kulinarin këtu De në quoi Kosovë? avez-vous parlé? Est-ce que la gastronomie va devenir une matière ici? Vas-y. Oui, ça va. On va créer un groupe de travail justement pour pouvoir avancer dans tout ce qui est technique de cuisine, Po. qui est Do ta bëjmë një grup punues në mënyrë që të përparojmë, të avancojmë rreth asaj se çka është teknike. ces techniques sont assez universelles. Donc Janë teknika universale, on les a en France, mais vous les avez aussi au Kosovo. i kemi në Francë, por edhe ju nikosisht i keni këtu në Kosovë. Et on va adapter ça autour d'un programme. Dhe do t'i adaptojmë këto teknika në lidhje C'est un apo projet drejt një européen. programi. Voilà, un projet européen que l'on démarre et on est très content de pouvoir le Jemi faire. në fillet e një projekti europian, i cili do të vazhdojë në të ardhmen Avec l'ambassade de France et avec vous ici. me ambasadën e Francës dhe me ju nikosisht. Faleminderit. Megjithatë, ju duhet ta përmendim që do të keni edhe takime me nxënës, trajnime me ta. Si mendoni cili është përfitimi juaj përpara se ato të ndodhin? Donc on doit mentionner quand même que vous avez aussi, vous allez former des élèves, des professionnels de la cuisine et tout ça. Quelles sont vos impressions déjà auparavant? Comment vous voyez ces formations? Alors, on a déjà fait un petit peu ça l'année dernière. E kemi bërë këtë, dhe më thënë kanë trajnuar nxënës edhe profesional të kuzhinës gjatë muajit mars, kur ishin në Kosovë. Po. Donc on va se partager les rôles puisque Nathalie s'occupait de tous les élèves et moi je m'occupais des cuisiniers restaurateurs. Kësaj here do t'i ndajmë rolet. Natali do të trajnoj nxënësit e shkollave profesionale
të Kosovës, ndërsa Kristofi do të jetë me shefët e kuzhinës të restoraneve të ndryshme në Kosovë. Et ils avaient deux attentes différentes, vraiment. Janë dy pritje, domethënë të ndryshme, njëra nga tjetra. Moi, j'avais préconçu des recettes en me disant, voilà, je vais leur montrer ça. Unë kam paraftyruar, domethënë parashikuar receta paraprake prej Francës. I thoja vetës se do të bëj këtë punë me ta. Et comme la cuisine, c'est une langue à part pour les cuisiniers, en fait, Me qenë se kuzhina është një gjuhë e veçantë për kuzhinierët, sigurisht. très vite, il y a un des chefs qui m'a dit, ah et ça, comment tu crois qu'on peut faire? Et puis ça, et puis ça. Et en fait, on a échangé sur de la cuisine pendant des heures, sur des petites choses. Edhe shumë shpejt, domethënë prezent, shefat e kuzhinës që kanë qenë prezent, nikosisht që kanë thonë, okej, ju po na propozoni këtë ta bëjmë, po si mund bëhet kjo, dhe ka qenë më shumë shkëmbim ideve. Et ça se termine toujours par, bah, tu passes dans mon restaurant ce soir, je te montre ça, et demain tu viens là, et voilà. Zakonisht të trajnime përfundojnë me frazat, sonte po ju pres në restoranin tim, do të ju tregoj mënyrën se si unë përgatis, nesër do të vazhdojmë me diçka tjetër. Pour les élèves, c'était un peu différent, et c'est Nathalie qui gérait. Ndërsa sa I përket nxënësve, edhe gjatë muajit mars ka qenë Nathalie që ka punuar me ta dhe ajo do ta vazhdojë të thot mendimin e saj. Alors nous, on a plutôt vu les techniques de base, les techniques culinaires, des gestes. Ne, më tepër me nxënësit I kemi punuar teknikat e bazës, gjestet, qui permettent de réaliser des plats plus facilement, plus rapidement. të cilat mundsojnë të realizohen pjata, gjellëra, në mënyrë më të thjeshtë, më të shpejtë. Et se rendre compte que chaque geste a une réelle utilité dans la confection d'un plat. Dhe të kuptohet se çdo gjest e ka një rol të veçantë, domethënë në procesin e realizimit të një pjate. Në këtë botë moderne, Dans ce monde moderne, kur përballesh me ushqimet GMO, ushqimet të modifikuara genetikisht dhe lorsqu'on a affaire à de la nourriture modifiée génétiquement, donc dans ce monde moderne. Edhe gjithherë më tepër informacionet për ushqim bio. Et de plus en plus, voilà, on a affaire à des informations sur la nourriture bio, les produits. Ku gjendet një shef në këtë përballje të GMO-ve dhe të bios? Où se trouve, voilà, comment un chef de cuisine peut faire face à ce type de produits? Il parlait tout à l'heure des produits modifiés, voilà. Bien sûr. Alors nous, on a une société de consultants culinaires en France. Ne kemi një shoqëri, një kompani konsultuese rreth fushës së kuzhinës në Francë. Donc on a travaillé depuis on va dire des préparations pour des hypermarchés jusqu'à de la restauration traditionnelle. Kemi punuar, domethënë, mund të themi nga përgatitjet për supermarkete deri tek ushqimet apo domethënë përgatitjet tradicionale. Donc on a été confronté à ce sujet, les OGM, les produits bio, mais aussi les tarifs. Jemi, domethënë, është dashur të përballemi në lidhje me këto dy tema që ju përmendët, prodhimet e ndryshuara, e modifikuara genetikisht, por edhe produktet bio, por sidomos tarifat. Et donc on a trouvé une solution plus simple, pratique, pas plus facile. E kemi gjetë një zgjidhje më të thjeshtë, më praktike. C'est d'aller voir les fournisseurs, de savoir avec qui on travaille. Të shkojmë, të shohim, domethënë, prodhuesit, furnizuesit, të dimë se me kënd kemi të bëjmë. Et par fournisseur, je veux pas dire une personne qui fait un petit peu de beurre ou quelques œufs. Ça peut être une usine qui fabrique du pain ou des sauces, mais d'aller voir. Furnizuesve nuk po mendoj vetëm të shkohet dhe të drejt dikujt që bën për gjalp ose disa vezë. Jo, mund të jenë edhe fabrika shumë të mëdha të prodhimeve. C'est pour ça que cette semaine, on va aller voir le fromage. On va aller le voir, fromage de char. Dhe kjo është arsyeja pse këtë javë sigurisht do të shkojmë edhe në Prizren të shohim se si prodhohet djathi I sharrit, cilin e përmendëm herë. Il faut juste voir, goûter, et après ça marche. Pastaj vetëm duhet të shikohet, të kërkohen gjërat, të shijohen dhe pastaj gjithçka shkon natyrshëm. Et regarder en quel mois on est. On va juste avoir des saisons. Dhe duhet shikuar në cilin muaj jemi. Përse vetëm të kuptohet se në cilën sezon jemi, domethënë. Pra, për kuzhinierin, biografia ati është një pjatë që e servon, që I del nga kuzhina. La biographie d'un cuisinier, c'est le plat qu'il
servent. Je suis pas d'accord. Nu chem I pajtimit. Forcément, on va amener une sensibilité. On va amener. Je sais que quand on travaille tous les deux le même produit, on ne fait pas la même recette. E di se kur punojmë së bashku, nuk arrim, domethënë me të njëjtin produkt, prodhim, nuk arrim të kemi rezultatet e njëjta. Sigurisht se është ndjeshmëria që kemi. Mais il n'y a que des petites différences. Por ka dallueshmëri shumë të vogla. Notre premier travail, c'est de produire la recette telle qu'elle est attendue par le client. Puna jone e parë, primare, është ta prodhojmë, ta arrim të realizojmë një recetë, siç edhe pritet nga klienti. Après, si on peut amener quelque chose de plus, parce qu'on a une histoire, un vécu qui fait que ça peut arranger les choses, c'est très bien. Mais d'abord, avant de raconter de l'histoire, il faut faire un plat de cuisine. Para se gjithashtu, para se të lëshomi në histori ose diçka tjetër, çka duhet të bëjmë është të realizojmë një pjatë. Voilà. C'est un métier de technique. Është një profesion I teknikave. Absolutisht. Megjithatë, për të folur për ushqimet moderne, meqense zonja ka pasur mundësi të takohet me shef, kuzhinier të ndryshëm në Kosovë. Vous avez eu évidemment donc l'occasion de voir de différentes chefs de cuisine ici au Kosovo. Il va parler un petit peu de cuisine moderne. Gjithsesi ne jemi një shoqëri bukur konservatore sa I përket ushqimit. Nous, on est une société quand même assez conservatrice concernant l'alimentation, la nourriture. Vreni diçka të mirë që vlen përmendur sa I përket kuzhinës moderne në Kosovë? Y a-t-il quelque chose qui vaut le coup d'être mentionné concernant la cuisine moderne au Kosovo? Moderne au Kosovo, tu as vu quelque chose? Alors, nous, moi, ça a été au mois de mars une découverte de la cuisine du Kosovo. Donc, on a goûté énormément de plats traditionnels. Ah, chez Tiffany. Ouais. Për neve, do të thonë këta kanë qenë këtu në gjatë muajit mars. Dhe në mars kam pas rastin për herë të parë të jenë kontakt të zbulojnë kuzhinën franceze. Kanë përgatitur, kanë kërkuar apo kanë shijuar pjata tradicionale. Do të thonë nuk janë të njohur me kuzhinën moderne po. Après, aujourd'hui, si vous allez à Paris dans les bistrots parisiens, il n'y a pas de cuisine moderne. Nëse shkoni në për bistro parisienne, për shembull, nuk ka kuzhinë moderne. Il y a un ou deux plats pour les journalistes et pour le presse. Le reste c'est de la cuisine traditionnelle avec des vraies techniques. Encore une fois. Janë një deri dy pjata apo gjellra që mund të jenë për shembull për gazetar ose artist ose diçka tjetër, për ndryshe pjesa tjetër janë gjellra, pjata franceze tradicionale me teknika franceze poshtë. Après, quelques chefs ont des restaurants très connus pour justement ceux dont vous parliez tout à l'heure, leur personnalité dedans. Mais disa shefat kuzhinës kanë sigurisht janë shumë të njohur, pikërisht për ato që përmendët edhe ju më herët, rreth asaj se çka ofrojnë personale dhe si e prezantojnë. Mais au départ, ils sont très forts en cuisine traditionnelle classique. Oui, ce qu'on recherche, c'est le goût. Por në origjinë, domethënë paraprakesh, ata janë shumë të fortë dhe shumë të njohur në lidhje me pjatat tradicionale që arrisin ti përgatisin. Zonja e shtojta edhe rreth shijes që ofrojnë. Absolutisht, unë do të doja të flisja shumë më tepër për punën që bëjnë dhe natyrisht me shumë falenderime për prezencën e tyre në vendin tonë. J'aurais bien voulu continuer à parler encore plus de ce que vous faites et surtout, voilà, avec un très grand plaisir, dire ce que vous êtes en train de faire pour le Kosovo, au Kosovo. Ne kemi emisione këtu në Radio Televizionin 21 që I kushtohen kuzhinës dhe recetave të mrekullueshme. Ici, à la TV21, nous avons des émissions de télé donc entières qui se consacrent à la cuisine et à de merveilleuses recettes. Madje kam pasur kënaqësinë të provoj disa prej tyre, jam I mrekulluar me shijet. Unë dua ushqimin, prandaj. J'aime bien la nourriture. Il est gourmand, donc il se voit en tant que gourmand et il a eu l'occasion de goûter quelques-uns des plats qui ont été préparés. Nous, on est venu travailler ici aussi pour coopérer ensemble pour des programmes scolaires, pour essayer d'adapter au maximum les programmes français, des programmes de toute l'Europe et du Kosovo et de faire quelque chose qui permette vraiment une embauche et un travail commun. Donc si vous avez une émission, on va se revoir.
Për informatën juaj, me qenë se ju keni emisione të ndryshme që i përmendët tu në Radio Televizionin 21, jemi këtu në Kosovë për të punuar në lidhje me programet shkollore të kuzhinës, për programe europiane, programet franceze njëkohësisht, dhe nëse keni emision të tillë, jeni të mirëseardhur, do të thonë mund të ndjekni punën tonë. Unë ju falenderoj vërtet shumë, do të jetë kënaqësi për ne. Je vous remercie, vraiment ça va être un très grand plaisir pour nous. Për sot është kënaqësi që patë mundësi të bisedojmë në këtë studio. Et plus particulièrement aujourd'hui, j'ai été ravie de vous avoir. Ju falenderoj më të vërtet shumë dhe ju uroj shumë suksese. Merci encore une fois. Merci de nous avoir reçus. Bonne chance. Faleminderit që na keni ftuar. Kënaqësia jon. Miq të nderuar, pata vërtet kënaqësinë që pata këtë mundësi për të biseduar me këto dy personalitet të njohura të kuzhinës franceze, kanë promovuar kuzhinën më të njohur të botës, akoma më tej në vendet të ndryshme të botës. Na lavdruan ushqimin ton tradicional, na lavdruan djathtin e sharrit, thanë që inkorporohet për mrekullinë në kuzhinën franceze. Se qoftë vërtet kënaqësi dhe falenderoj për prezencën e tyre, shef Christopher de Vergne, zonjën Nathalie Richard Vito, si dhe zonjën Fikria për përkthimin e mrekullueshëm që na mundsoi këtë komunikim. Vazhdoni të jeni edhe më tej me këtë emision. Është çasti për t'i falenderuar miqtan afarist që bëjnë të mundur magazinën televizive Bon Bon.